Mirë, Greta, ndërkohë do të qëndrojmë te Kosova, pasi përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak thot në një intervistë për Radio Europa e Lirë se takimi i parë midis kryeministrit të ri të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić pritet të ndodhë brenda disa javësh. Ai thot se është inkurajuar nga vizita e fundit në Prishtinë dhe Beograd, ku siç shprehet ka marrë garanci se udhëheqësit janë të gatshëm të vazhdojnë dialogun. Me Kurtin në krye të delegacionit të Kosovës, Lajçak beson se ekziston një situatë e re, sepse sipas tij, të dy barcit e dialogut tani kanë mandat shumë të fuqishëm. Të premten e kaluar Këshilli Evropian ka zgjatur mandatin e Miroslav Lajçak deri në gusht të vitit 2022. Edhe kancelarja gjermane Angela Merkel në një letër urimi dërguar Albin Kurtit shprehet se dialogu me Serbinë për normalizimin ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian kërkon vëmendjen e Albin Kurtit.